Përshëndetje të ndëruar shikues, po ndiqni emisionin 10 minuta. Simboli shqiptar Shqiponia e vendosur në lagjen Fushë-Topan në Çajir ka ngritur mjaft reagime. Ndërsa çështja aktuale është veprimtaria e prokurorisë publike speciale, sa mund të rrezikohet BDI-ja nga Partitë e Reja Shqiptare. Për këtë temë do të flasim me nënkryetarin e BDI-së dhe kryetarin e komunës së Çajirit, zotëri Izet Mexhitin. Zotëri Mexhiti, mirë se erdhët. Mirë se vjen. Zotëri Mexhiti, vërtet vendosja e Shqiponjës në Fushë-Topan në lagjen e Çajirit, në komunën e Çajirit, në fakt ka ngritur mjaft reagimi, sidomos tani para fushatës zgjedhore. Prej nga ideja për këtë monument, sepse nuk kishte një paralajmërim për një gjë të tillë. Monumenti është kopje monumentit të Tiranës, që u vendos në 100 vjetorin shqiptar. Dhe ky monument, domethënë, gjendet poshtë edhe në qytetin e Mitrovicës. Prej atër daton si ide dhe është punu, dhe më tonë, këtë drejtim. Ndërsa bëhet me rasin e 15 vjetorit të fillimit të luftës e ushtrisë qëllimtare kombëtare në Tanush me 16 shkurt 2001, ku nesër do fillojmë me vizitat në varezat e dëshmorëve, mandej shpalosin e monumentit në mënyrë solemne, dhe duke të përfundojmë me akademi përkujtimore për dëshmorët e rënë, për ku dhe evokojnë kujtimet ato që kanë qenë të drejt për drejt të kyçur në fillet e para të luftës. Mira, mund të na thoni se ku dhe kush e ka punuar këtë monument dhe në fakt sa ka kushtuar? Pra, është punuar në Tiranë, financohet nga komuna e Çajirit, e gjithë projekti është dikon 15.000 euro, tërsisht pra është mbëlluar nga bugjeti i komunës, vendosët pra mënyrë legale, sepse vendosët në komunën e Çajirit, nga komunë e Çajirit, nga institucionin kompetent, duke respektuar dhe duke u thirrur në vendimin e këshillit të komunës e Çajirit në vitin 2012, ku osjell vendimi për vendosjen e përmendoreve, monumenteve të ndryshme, ku ka pasë edhe të tje, dhe me thonë tjera si dhe rritani, si që ishtë rasti me Hasan Prishtinën, më herët me Skënderbeun, pra në atë vigjilë është edhe kjo. Mirë, cili mund tjetë reagimi i qytetit të Shkupit, pasi ata thanë se nuk ka pasur një iniciativë të tilë? Dhe me thonë, iniciativa është krejtësisht e komunës e Çajirit, dhe me thonë, prej fillimit dhe në fund është e udhëhequr nga komunë e Çajirit, është bën nga institucionin kompetent, pra në teritorin tonë, në qytetit Shkupit, me sa dëgjova në disa media, ka një prononcim, u takuam edhe me kryetarin e qytetit, biseduam, kërkon informata shtesë, rrëth procedurës, mirë po jo me prapavit për të bëdë diçka të keqë. Mirë, Komuna Çajirit në vazhdimësi, po paraqitet si një organizatore e evenimenteve, si festat e Shqipërisë dhe të Kosovës, tani kemi javën e pavarësisë të Kosovës, apo e luan, dhe thotë kjo se Komuna Çajirit po luan rolin e Ministrisë së Kulturës, në vend që kjo Ministri të financoj, po e financon Komuna Çajirit? Jo, nuk di pse, do më thonë ka një prire, do më thonë edhe në punë të mira, gjindë dhe diçka ndonjë njollë. Në fakt, ne shtetin name kemi Shqipërinë, kemi Kosovën, dhe normal që qytetarët e Çajirit duhen, do më thonë, që të reflektojnë gjatë kësaj feste, të ndjenë, dhe më thonë, festën e pavarësisë, qoftë Kosovës, qoftë të Shqipërisë, dhe këto praktika janë, dhe më thonë, jo vetëm nga Çajiri, po edhe në qytetet tjera në Maqedoni, po qytetet edhe europiane, dhe më thonë, ku shpallën qytetet e kulturës, mërënda vitit, apo, si që kemi rastin këtu në Maqedoni, vere e Shkupit, vere e Okrit, manifestime ndryshme kulturore, që kjo nuk është diçka rrisi, është rrisi për shqiptarët e Shkupit, sepse në kaluarën nuk e kam pas këtë mundësi. Tani me krijimin e institucionit komun, do më thonë, me shumit shqiptarë, është rrisi edhe mende që tani mave që është bëtë tradicionali. Mirë, të kalujem të çështje prokurorisë speciale publike. Kjo prokurori ka ngritur akuza për disa persona. Njëri për tyre është edhe nga komuna e Çajirit. Sa mund të ndikoj kjo në tanimë para zgjedhjeve, sa mund të dëmtoj kjo BDI-n nëse dalin faktet se vërtet ka qenë fajtor? E para, dhe më thonë, Bashkimi Demokratik për Integrim ka qenë dhe mbetet konsekuent, dhe më thonë që mbështet prokurorin speciale, dhe bëjmë, dhe më thonë, apelojmë, dhe më thonë, edhe të kësituacionet tjera që të përkrahet fuqishëm,
Kretë kjo në funksion pra të zbardhjes së rasteve. Ndërsa sa i përket të rastit konkret, bëhet fjalë për vitin 2013, në raundin e parë, ku nuk ka pas asnjë logjikë, në më thamë, për të manipulu procesin zgjedhor, për shkak se dallimi i votave unë që kam pasë, dhe më thonë, afer 15.000 vota, ndaj kundër kandidatit tim ka qenë një diferencë prej afer 10.000 votave, dhe këtu kontestohen, dhe më thonë, dikun një kvantum prej 200 votave, që nuk luin asë një rol, mirë po edhe përska i kësaj, është nga Komisioni Qendror Zgjedhor, për cilën du të flasë pak më tepër, u anullu, dhe më thonë, këj rreth i votimeve, u ndryshua i tërë Komisioni Zgjedhor prej 13 antarëve, krejt emra të ri, dhe u përsërit rreth i zgjedhor, dhe pikërish pra në raundin e dytë, votat e mija u rritën, dhe më thonë, në afër 16.000 vota, që sërish ishtë diferenca në 20.000 vota, kështu që nuk ka asë një logikë që BDI të dëmëton procesin aty ku është mëse sigurt në fitore. Ne dim që Prokuroria Speciale është formu pikërisht përshak përgjimeve, dhe më thonë, që dollën në si përfaqe nga opozita, bombave të ashtëqytera, dhe pikërisht, fatmirësisht, në këto bomba, është edhe rasti i Qairit, si që është rasti i komunës të Strumicës, ku drejt për drejt pra ka një pazarlëk nërmjet Sasha Mjalkovit, Mendu Thaci dhe Bedredin Ibrahimit, për të votu, për të ndimu vëmaron që të prishë zjedhët në Strumicë, si kompenzim dhe me thonë të vëmaron të votëm bashkë me Bedredinin, për të prishë zjedhët në komunën e Qairit. Dhe kjo ndodhe, faktikisht ajo që u vërdetu edhe me përgjimet. Andaj, ne jemi e përkrajmë këtë proces, duhet shkonderim fund dhe ruajmë, me thonë, prezumpcionin, pafajsin, derisa nuk vërdetohet, po ne dumë që kjo proces shkonderim fund dhe të delë e vërteta në shesh. Ashtu si zhdullë edhe të përgjimet. Mirë, kur jemi të zgjedhët, ju dje hapat shtaben qëndror në Qair, duke pas parasysh numërin e aktivistëve të ardhur aty, duke pas parasysh edhe sondajet nga anketat e ndryshme, sa e shikë një rezikun nga partit e reja në zgjedhët e 24 prillit? Tash, si parti politike, unë mund të them që është fatmirësi që kemi një opozit të këtil, dhe më thonë që është bo pike 5 dhe gjithdo ditë që e më tepa që i afrojmë i zjedhe, aqë më të përqarë janë, dhe më thonë me levizjet për në të majtë në djathë, sepse varsisht se ku i marrin ato analizat dhe qëndrimet. Mire po, si shqiptarë nuk dëshme pajtu me këtë situatë, pra ndaj ne vendosim interesin komtar para ati partijak dhe i bëjmë apel sërish edhe këtë herë pra që të unifikohen dhe të paraqesin një alternativ për bashkimin demokratik për integrim dhe alternativ europiane, alternativ e cila dhe ofron përveç fyërjeve, montajave, sharje, kritikave prej mëngjes dhe një mbrëmje, uroj që të ndërprejnë këtë praktik ose spaku një pjesë të të kohës të ndajmë për ide të reja, për projekte të reja, për programe të reja, që në zjedhe, në fushat, ne t'i balafaqen programet, t'i balafaqen projektet, edhe qytetarit këtë mundësin se të zjedhë më të mirin. Nësë në këtë rast, dhe më thonë, ne dalim me program, dalim me projekte, ndërsa balafaqojme me një opozit të përqarë dhe pa ide, pa koncept. Mirë Zdrim e Gjiti, duke pasër parasishe dhe sondajët e fundit, a thuani se data 24 prill. Pse po insistohet në këtë datë, duke pasë për asishtë e ndë nuk kemi zgjidhur çështjen e medjave, shkurt nëse mundet? Më thënë, asoj sa jemi pregaditur, me ndoj që është edhe fotografia atë gjithkun ku lëvizim, edhe pse ndës s'ka fillu me seriozitetin më të madhë fushata, gjithkun dhe më thënë ka vërshim dhe përkraje të fuqish me bashkimi demokratisë, si që është edhe mbram në Qairi, ku në hapjet e shtapit, dhe më thonë, kishë mbi 1500 pjesmarës.
Fundi fundit nuk jemi ne faktori vetëm që vendosim se kur do ketë zgjedhje. Ne jemi një nga faktorët politik në Republikën e Maqedonisë. Nuk ishim ne ata që kërkuam të ketë zgjedhje të jashtëzakonshme, që të ketë zgjedhje në 24 prill. Ne me që u dakorduan gjitha partitë politike, u dakorduam edhe ne për 24 prillin. Dhe ne mbetemi në atë qëndrim, derisa nuk ka një qëndrim unanim nga gjitha subjektet të cilët kemi marrë vesh më herët për të ndryshuar datën. Mirë zdërë, me gjithë dhe falemderoj që ishe mësafir në studia. Falemderoj për tesë. Shkues të ndëruar, ndo që të intervistën me kryetarën e komunës dhe nën kryetarën e BDI, zëtë rizet me gjithë. Falemderoj për vëmendjen, vijojnë lajmët në gjunë Maqedonë. Mirë mbeqë.